Mirë mrama, mirë mrama. Po, mirë mrama, përshëndetje. Pak jom lodh, t'ulna menjëherë. A di sa po më vjen mirë qështu kur pi gjoj, shkama që pi qet një mul. Po, për të po, po t'i ndreqin ty se ja po të dhem një kamë, jo një dërë, jo një diçka. E din këta, Miki e din, Melësi e din, Naimi e din, që këtë kamë, unë e kam. Po, jo, kjo, jo i dhem kama, jo dy një ditë kam i dhim, Pe din të. Sigurisht. Qysh ja ka nis pjesë pjesë. Qysh ja ka nis pjesë pjesë. S'di Po tash edhe keri kur të prishet nuk prishet krejt për njëherë, po pjesë pjesë. Po dhe, jo, jo po mirë e ki, ka dal dale. E po atë le t'ja ndrojmë pjesët. Po duhet, po duhet, ja duhet. Se po. Këtë na herë në Fushë Kosovë, thëshin me shku me ndru krytë e diçka, po tash s'ka mo. S'ka mo, ja, ja. Ne hyrë. Çka he? Mirë që të prita e që erdhe bojna llaf, se e pash që diçka s'ke në për të. Pa le e pash zotin se e mora kitë burrin tem, ta shkojna në katun, a din se tash po. pranvera, e jo vikendeve shkojna herë me, me shoqni, herë me familje, na e të di çfarë ne ja bëjnë atje. Po. Jo reshtil, jo flija, jo sene, tash e ta fshina pak, bile le të është paq. He, Se të paska bo nervoz, kallzom çka u bo, tha naj sen a? Ku fulliron ti në nonës? Fulliron? E t'ja kom në tërë të mirë, t'ja kom të. Jo, boll mirë, unë u munova m'ja tërti temit, ma tërti ky mue. I thash, i thash, oj zemër, a po më kallzon diçka? Qysh kishe jetu pa mu, he? Po? U nal. Po? Edhe kishe po menon, aty dy sahat unë e pret aty. Po mëre, kisha jetu ma lirë. Ma lirë. Ma lirë. Po, e mita unë. Shkum në në katën, kërën e pi thom, ish bo dejka krejt, gjungëll ish bo aty. Po? Pa bëj tash, dil tash kësi të pak që ty, në adin. Po. Kur ai, i smut, po më dhem këtu, po më dhem këtu, diqa i dërmum, nuk moj aku ku po des. E të mu ka kujtu ajo kojshia përballë që kom. Po? E të shkoj te ajo, te lës. Allah i lë, thash, apo del, thash, veç pak, thash, mu rrezit, thash, ti në balkon tonin. Po mëri, tha, deshta me dol. E të kthena te shpia, kur fort kojshikja del në balkon, në bikine, mu rrezit nja dy tre sahat, te kishe po ti fullirontin! Dy sahat e gjysë në em ka kosit kur pa nol. Si me po gjatë i rritë si djetë, ha? Jo, po, valla. Ja, mas një unë kishe e mirë po bona. Jo vëlla s'po bona hiç mo. Bile hiç s'du mu ba, as palla nuk po më hanë. Ja, unë u bëjsha kishe e mirë, se nga ti të kallzoj. Ha? He në mu lo, Po. me ki temin. Po. Marrë me thona, din po tash qe, he në mu lo e sene. Edhe unë po që pja bëj kështu, zemër, që kum ki, bë qka dush. Tranëm, bëm diçka, tranëm. Po. A din qa boni? Ha? Ma nali ujnë në nxit. Ai dhe po ka tranu. Ka sha triste. Kejt ndranoj. Ky jemi. Kishe i meqëm, a pe din. Po? Fort është i meqëm ky. I ka do shok që i kanë dashnore. Po. Unë e shpesh herë, a din e ngutsha, kështu tash ky për një herë, a din, ky mençuria dhe me kun jam qaq namoz, qaq jam i mirë. Tha, kur qysh tha nuk muj tha mi kuptu, këta burra tha që kanë dashnore. Thash pse s'un i kupton këta burra që kanë dashnore? Tha po a din ti që seni ma i vështirë është kur ndosh me dashnoren, ta mi kallzu grus për çka tu ka rrit rruga. Shka e bo këta burra? Hade? Që ti ky jemi, që po më thet? He. Tha i zemër, tha, qa kishe bo, mu do unë, me thonë që po do na pitije. Po. Kur gjo? Kisha qitë në gazet. Po dhe E qa kishe shkru? Vërimi nesër në ora 10. Neve na të qitë aty të bo gati, erdh kunati me na pa. Po? Veç me na pa qa po bojna, a din. Kur hin mrena, ky e kish marrë në nxemse, se ngrelicën. Po. E kish marrë e t'ja kish rrasë qëtu. A e kalli kunatin, a e përzhiti, kejt a e veç, bëjke kështu, feki xhemperin, E pse kishe? Dikur u kthy, tha, qa po bën? Tha, po provoj, tha, fizikë. Për çka tha, po çfarë fizike? Po tha organizma, tha trupa, tha prej nxehti tha zgjanohen, shlirohen e krejt. Tha e prej ftofti tha ngushtohen, tkurren e krejt. Tha e që tha unë e pe provoj, ky e pavi që s'o kërka hiç, ky, a vden, budall sa dush, kqyri aha, tha e kua tha hyra, Që tha hyra tha në frizhider, se tha jo po provon. Dhe me trash, a? Trash. Edhe merre me men ti, do, kur jena shku në aty, Po? po dalim na me bë do foto, dhe në Po. për poshtë, pi bojna foto nalt e poshtë, krejt edhe tash unë hatri tina, më dhe kisha mi abo pak qefin. Pa, pra. Po ja bëj thash, Zemër po thash, a ka naj farë poze, naj diçka aty, që del njeri e merr fotografin, mu fotografu e del, nuk del shumë i trash, a del del ma si. Ma dapt. Po tha, ka, ka tha poza, sa dush, ka tha mënyra. Thash cila, tha shko tha fotografoju në rengen. Për ka pesh, dhe me trash, a? Jo, po, nga, E, po ma bën. çka? Tha, zemër, tha, e kishe falë tradhtin? A e kishe falë tradhtin? A e kishe falë tradhtin? Po? Thash, po, mëre? Po, qysh s'i kisha falë tradhtin? E rahmetlis duhet krejt me ja falë. Burri i don vetëm dy gjana në jetë. Rrezikun edhe lojën. Për atë ai ka zgjedhur femrën ta ketë si lojën e tij më të rrezikshme, ka thënë Nietzsche. Qy po ecë, natën e mirë tënde, natën e mirë. Qarta. Shkon tek Park Residence, tek Berisha Group dhe do ta kesh. E kush na zbukuron? E kush na bën të bukur? E kush na grimos? Ka një herë veç ja drejtoj fytyrën ma kallajit, vësh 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 vësh, po del mirë në fund aty kështu. Agonita Hair, Agonita Sogojeva. Agonitës faleminderit shumë, e gjeni në Fushë Kosovë dhe në rrjetet sociale tek Agonita Hair. Vetë jom vesh në emë, s'ka publicitet. A vetë je vesh, a? A s'ka publicitet, a? Po. Po dhe të pash veshun dhe mirë kjo është. Faleminderit, shyqyr që më pe. Pa të vetë, shyqyr që më pe, pa të vetë. Se ka njëherë po duna me pyt në emë, apo dokna mirë. Në realitet, unë tu habit shpesh tu të shiku kështu komplet dhe kam kriju atë figurën time, edhe nuk t'i kom pa dhëmbët, sa bukur po të shkëlqejkan. A, Që i ka realizuar Ada Dent. Pak, po, sepse do doja ta falenderoja Doktorin, zotërion Agron Bytyqin, bashkë me doktoreshën, zonjën e tij, Diturie Bytyqi, të cilët i gjeni në Fushë Kosovë. A me majtë që të buzëqeshim tash? Mirë shkon edhe unë një ditë me buzëqesh me dhëmbë kaq të bukur. Ej, do të kemi shumë çka sonte, po mos harrojmë. Janë këtu ato që për çdo javë na sjellin humorin, alegorinë, metaforën e gjëra të bukura që na bëjnë me qesh, ë asnjëherë s'na bëjnë për të qarë, edhe kur kanë vështirësitë e tyre. Kështu me të thonë me ta çka po. Që të qa jo metafora. Me, me ta çka, me ta pru këtu, Teutën dhe Kulen.